Yeah. Rrethi ngusht. Jo kur thuj në tu. Yeah. Jena rrit me pak, po me zemër të madhe. Bukën e ndajme dhe kur tavolina s'ka qka ka. Shokët e mi s'janë veç ema në kontakt, janë ata që rrin kur tjerët i kin nat. Besnikëri o fjallë për Instagram, krah për krah, edhe kur na godet tufan. S'na duhet shumë, veç respekt e nder, se tradhtia këtu s'gjen as një der. Rrugët na kanë testu, na kanë bo ma t'fort. Kush ka nejt me mu, e ka zemrën prej guri e flokëm të njëjtën ko. Kur bje unë, ata m'grajnë kam. Kur bje nata, unë jam buroj para çdo stuvie t'zes që vjen. Besnik deri në fund, kjo është premtim. Shokët e mi janë pasuri, jo veç kujtim. Nëse bje nata, jena drit për njoni tjetrin. Rrethi unë thyet për askuj tjetër. Besnik deri në fund, pa frik, pa maska. Kush është me mu sot, është me mu çdo faza. Nuk na ndan as koha, as rruga e gjatë, se jena një ekip, një zemër, një gjak. Nuk jena perfekt, po jena real. S'flasim shumë, po kur flasim fjallë dalin çelik e balt. Kush ka hangër me mu, e din çka kom kalu. Prandaj sot kur ngrina bashk, kena me festu. Jo çdo buzëqeshje është shok, jo çdo dorë zgjatun është për t'nimu. Rrethi jem filtrohet vet, veç ata që kanë nejt në terë din qa kena përfitu. Nëse vjen dita me u përball, unë e di kush rri në anën tem, se besnikëria s'blihet me pare, ajo provohet kur s'ke asnjë tjetër përveç rrethi gang. Besnik deri në fund, kjo është familje, jo veç shoqni, po lidhje që s'prishëm me dhimbje. Edhe kur bota kthehet kundër nesh, na rrim drejt, se besa s'na vdes.